Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi me të ftuarin e ditës zotin Edmond Panariti, deputeti i Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim. Përshëndetje dhe mirë se erdhët zoti Panariti. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Ndërkohë, ditën e shtunë LSI-a do të jetë pjesë e protestës. Pra, si është bërë organizimi i protestës dhe a keni rakorduar ju me Partinë Demokratike? Shiko, për te organizimit protestës dhe themi dhe presionit qytetar për të ndaluar tashmë instalimin e një autokracie, të një diktature, e cila duke akaparuar gjithë pushtetet, dhe vetëm pushtetin politik, se ato e ka, por edhe gjithë pushtetet e tjera, drejtësinë, të gjithë instrumentet e kësaj ekzekutiv në funksion të ngushtimit të hapësirave demokratike të vendit, duke rënduar situatën ekonomike të vendit nëpërmjet një regjimi asfiksues të taksave të tatimeve, të panjohur më përpara, duke rrudhur investimet e UE, duke thelluar varfërinë, dhe këto janë tregues që nuk i themi ne, po i thon raportet e institucioneve përgjithësore, Bankës Botërore dhe institucioneve paralele. Pra, ne nuk mund të lejojmë që vendi të rrshqas në gremin. Pra, kjo protestë është shumë e gjerë, është shumë e motivuar nga arsye thelbësore të një regjimi autokrat, të një regjimi që punon vetëm me një entourage, themi, klientelistësh, i cili është shkëputur nga realiteti, i cili po thellon pabarazinë sociale, i cili duke përdorur instrumentat e drejtësisë, tashmë të akaparuar, po mundohet ta përdorë drejtësinë për të fshehur skandalet, që kanë kapur nivelet më të larta të qeverisjes, ndërkohë penalizon protesta dhe protestues, të cilët në të drejtën e tyre synojnë që të mbrohen nga dhuna e taksave tarifa, siç ishte ajo e tarifës së rrugës së Kombit, ku padrejtisht sot kësaj dite qytetarët thjesht kuksian mbahen të arrestuar, ndërkohë që procese madhore që tashmë me zë dhe me figurë, por edhe me fakte të pamohueshme, akuzojnë figurat të larta shtetërore të qeverisë së rilindjes për angazhime të jashtëligjshme në aktivitetet të trafikut drogës apo të lidhura edhe indirekt me të, mbeten ende të pa trajtuar dhe sigurisht kjo nuk mund të lejohet. Kjo tregon që shteti tashmë ka rënë në duart, kemi të bëjmë me një parti shtet, sepse për herë të parë në gati 30 vjet demokraci ne udhëhiqemi vetëm nga një parti, nuk kemi koalicion. Koalicioni, kush është theli i koalicionit? Koalicioni është check and balance, sepse dy të forcat, edhe duke bashkëpunuar, por njëkohësisht dhe duke kontrastuar njëra tjetrën me këndvështrimet e tyre, krijojnë mekanizma të balancues. Po ndërkohë që ke një parti shtet, një forcë autokrate, një forcë, për të posën dhe fjalë më të madhe diktatore, e cila synon të imponojë në të gjitha nivelet, dhe unë po ju përmend rastin e parlamentit sot. Vetëm më lejoni me dy fjalë për të treguar se si filloi. Opozita erdhi në parlament. Ne nuk bëjmë një deklaratë që do bojkotojmë parlamentin. As nuk kemi bojkotuar komisionet parlamentare. Po çfarë kërkojmë ne? Ne kërkojmë që parlamenti të respektojë procedurat ligjore të parlamentarizmit. Çdo thotë që çdo projekt ligj, çdo nismë, çdo rezolut të kalojë në komisionet përkatëse, të nënshtrohet një debati pozit-opozit, të përmirësohet, të ajustohet sipas pretendimeve të gjitha palëve dhe pastaj të kalojnë në seancë plenare. Por çfarë ndodhi? Filloi seanca sot, ne u ndodhëm përpara një fait accompli, një fakt i kryer, u habitëm, kur unë pash atje rezoluta, projekt rezoluta për bashkimin. Jo, dua të them pak më vonë. Nuk do merrem me rastin konkret, po të them kush është ai që quhet parlamentarizëm sot. Parlamentarizmi sot është fait accompli, një fakt i kryer, ai ta vë aty, o votoje, o mangi questa minestra, o fuori dalla finestra do italiane, o ha këtë supë, o dil për jashtë. Si mund të ha atë supë, ku mos jam pjesë e gatimit të asaj supe, apo se do t'i ta kalosh, pra përdoret mekanizmi i votës në mënyrë të dhunshme, po në qoftë se ne të drejtat e minorancës do t'i shtypim me mekanizmin e votës, atëherë kjo nuk është demokraci. Kjo është diktaturë. Diktatura këtë bën, që praktikisht nuk ka debat, nuk ka diskutim, nuk dëgjon sugjerime demokratike dhe shtypë mekanizmin e votës. Dhe me mekanizmin e votës po kalojnë në mënyrë të përshpejtuara, pa i nënshtruar filtrit të debatit parlamentar në komisione, shumë projekt e vendime të rëndësishme. Dhe sigurisht ne nuk mund të lejojmë këtë, sepse shkelet rregulloria, ajo rregullore e cila është miratuar me konsensus, shkelet në mënyrë të pafalshme dhe ne vjemi përpara fakteve të cilat as nuk i njohim. Unë jam antar i komisionit të jashtëm dhe mua nuk më ka rënë në dorë teksti i shkruar i projekt rezolutës. Drafti, i cili... Drafti, unë se di.
Pra, mund ta kërkoni, mund ta shikoni dhe unë t'ja provoj që as në media elektronike, në emaile, as në hard copy, unë nuk e kam atë material. Megjithatë, kryeministri Rama atëre ti e çon atje dhe thua gjithashtu, ja, kush janë ata që nuk e votojnë. Ne do të votonin projekt rezultuar me 2 duart. E para punës qëndrimin pro-europian, të gjithë forca politike e kanë publik. Nuk është puna se do ta testosh nëpërmjet një projekt rezolute. Ne kemi pjesë qendrore të programit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, po dhe Partia Demokratike, po dhe Partia Socialiste. Pra nuk merret tek projekt rezoluta, e cila është një gjest simbolik që tregon le që unë nuk e kam parë tekstin për projekt rezolutës, po them që nuk testohet vullneti pro-europian i forcave politike nëpërmjet një projekt rezolute, që është një akt simbolik dhe administrativ që duhet dhe që kontribon në procesin e hapjes negociatave. Por aty ka një lojë diabolike. Aty duke e futur procesin në paregullsi ligjore për t'ia pamundsuar opozitës votimin e saj, në momentin që ne nuk kemi gati për të votuar, se unë s'mund votoj një material që nuk e kam lexuar. Nuk e keni, po. Atëherë thotë, ky nuk e votoj. Dhe del atje pastaj bën dhe populistin. Shikoni, ja kush është fytyra e jam. Ky është një alibi që nesër pas nesër, kur unë nuk e dëshiroj dhe shpresoj që të hapen negociatat, por përballë klimës tashmë të instaluara të delegjitimitetit, për gjithë ato arsye që po më parë, me shumë probabilitet që nuk ndodh, atëherë do thohet, por shiko, kjo nuk ndodhi sepse ne patëm një qendrim anti-europian të gjoja anti-europian të opozitës në parlament, gjë që nuk është e vërtetë. Por kjo është një alibi që do përdoret nesër pas nesër për të justifikuar këto humbje spektakolare dhe këtë bllop spektakolar që do të psojnë ata në fund të qershorit. Meqense ju patët një opinion më të zgjeruar pikërisht për këtë çështje, sigurisht në raportin e Komisionit për Shqipërinë u vlerësuan 2 prioritete nga 5 në total. E para ishte reforma në drejtësi dhe e dyta organizimi bujqësor, duke qenë se ju pra e keni mbajtur edhe peshën e ministrit të bujqësisë dhe zhvillimit rural, dhe lektoral për thithjen e projekteve të IPARD 2, një arritje që i përket kohës kur ju keni qenë ministër. Si është arritur kjo? Shikoni, ka qenë një nga arritjet më të mëdha dhe për cilën duhet jemi krenar, që unë arrita të nënshkruaj me Bashkimin Evropian mbas shumë përpjekje, mbas shumë negociatave, marrëveshjen e grantit në kuadrin e programeve IPA, posaçërisht IPARD Like, e cila është fazë para prake, apo unë e quaj fazë warming up e ngrohjes, për të kaluar pastaj në programet më konsistente IPA. Unë nënshkrua nga unë personalisht dhe në Bruksel marrëveshja e grantit për 96 milion euro. Kjo është një marrëveshje e panjohur më parë dhe një arritje historike për bujqësinë shqiptare, e cila për herë të parë arrin të përfitoj shuma konsistente, po të kemi parasysh që buxheti vjetor për bujqësinë është diku ke 22-23 milion euro, mendo 96 milion euro, se çfarë vlerë ka për të stimuluar programet e zhvillimit blegtoral, bujqësor, agropërpunimit e tjerë. Ndërkohë ne bëm edhe një hap të jashtëzakonshëm, një reformim të paparë të Agjencisë Pagesave, të Agjencisë të Zhvillimit Bujqësor dhe Rural të Shqipërisë, AZHBR. Unë nxora atë agjenci nga disa skuta ku ndodheshte Ministrinë e Bujqësisë dhe vendosa në një ndërtesë dinjitoze me sistemet më të sofistikuara dhe më cilësore të sigurisë, cilësisë, të check-upit, të kontrollit, të gjithë procedurave të pagesave dhe të kalibit e tyre tek përfituesit. Pra një sistem mota moa se që kërkojnë direktivat e Bashkimit Evropian. Dhe kjo ka qenë një objekt krenarie. Pra ne pastaj e quam Agjencinë drejt akreditimit. Kjo ka qenë një arritje e jashtëzakonshme. Pra ne jo vetëm siguruam atë që quhet lump sum, pra 96 milion euro, por ne siguruam dhe mekanizmin që kjo sasi të absorbohet. Sepse ti mund ta kesh në letër, atë krenohesh që unë kam përfituar 96, po ti s'ke mekanizmin që ta absorboj dhe t'ia çojë atyre fermerëve, agropërpunuesve. Pra ne ndërtuam, konsoliduam Agjencinë e Pagesave e akredituam atë në mënyrë që ajo në mënyrë të certifikuar nga Bashkimi Evropian të orientoj fermerët, agropërpunuesit për aplikimin dhe përfitimin. Dhe unë shpresoj që tashmë ky të ishte vendosur në funksion ky mekanizëm. Ne duhet të kishim hapur thirrjen. Çfarë ka ndodhur sot me këto projekte? Ne jemi shumë vonë për arsye sepse DAP-i nëpërmjet reformave të ristrukturimit që psoi ministria ka futur në ngërç punësimin e punonjësve. Pra ka shumë akoma garat pa shpallura për vende pune që janë aty, sepse duhen njerëz të cilët të punojnë në strukturat e ngritura. Pa njerëz nuk bëhet puna. Ndërkohë ka ende pozicione të ngrira, si rezultati i një ngërçi
të pa kuptim, unë e kam filluar ministër i bujqësisë pozicionin tim në vitin 2013, e mbarova në 2017, dhe kam pasur që nga fillimi e deri në fund, në rreth më tepër se 30 vende vakante në Ministrinë e Bujqësisë në qendër, pa llogaritur në periferi, që të cilën nuk i plotësoja dot, për arsye sepse DAP-i e kishte futur procesin në një ngërsh të papar. Dhe kjo tashmë reflektua edhe në procedurat e përfitimit të fondeve nga programi i PART, sepse pa njerëz ti nuk mund ta bësh. Tashmë po synoj me shpejtësi, nën presion, se kjo është nën presion, për t'i futur këta njerëzit në ndonjëherë dhe në shkeljet procedurave, po praktikisht do ngelen fermerët pa përfituar fonde në rast se ti nuk e stafin në përbërje të njësive që janë të detyruara me ligj të merren me përpunimin e aplikimeve dhe me shpalljen e fituesve në thirrjet që do lançohen për këtë qëllim, dhe tashmë janë ndodhur përpara një cajtnoti, një limiti kohor, sepse diqen ato, kanë afatën, nëse ti nuk e kap afatin, shtyhet, do hapet thirrja tjetër, pra po bëhen gjëra të nxituara. Prandaj po them që gjithë reforma strukturore dhe ngërçi po krijohet edhe me administratën publike në plotësimin e vendeve vakante, po mban peng procese madhore, absorbimi i 96 milionë euro të fondeve të programit IPA dhe natyrisht shfryzimin e asaj që ne u vëmë në dispozicion. Më vjen shumë mirë që ata po e përdorin këtë arritje tonë të akreditimit. Po akreditimi pa njerëz nuk bëhet. Në momentin që i le vendet vakante, nuk i plotëson. Si humbasin këto fonde, profesor? Pa përpunuar, do të ketë një minimum stafi, që është një direktivë e Brukselit. Çdo pozicion ka një numër të caktuar personash, të cilët janë sipas standardeve europiane, që do merren me shqyrtimin, përpunimin dhe shpalljen. S'mund ta bëjë një person, sepse kjo tregon një seriozitet. Prandaj ti duhet t'ia plotësosh në me staf. Shpresoj se më duket e kanë kaluar dje me një VKM, që këto vende të plotësohen me shpejtësi për të kapur të mos djegur etapat, sepse kjo do ishte një humbje e madhe për bujqësinë shqiptare, për fermerët, të cilët presin. Ndërkohë paralelisht ministri aktual i bujqësisë, pra si reagon, të themi edhe nga puna që ka aktive, të themi edhe në terren, kundrejt. Çështja personale nuk është çështje vetëm ministrit të bujqësisë, se ministri i bujqësisë ka vendet vakante dhe i vën dispozicion DAP-it, i cili pastaj në mënyrë të organizuar hap thirrjet, garat për të fituar. Pra është një çështje e qeverisë shqiptare. Dhe këtu kërkohet një sinergji midis ministrit që ka nevojë, sepse i duhen ata personeli për të filluar përpunimin e dosjeve në mënyrë që të kenë kohë fermerët të aplikojnë, të shqyrtojnë dosjet, shpallin fitues, marrin paret. Po momentin që s'ka njerëzit, atëherë çfarë do kute të lërgojë aplikimin ai, shqyrtimin e projektit. Pra, ministri e kërkon, po duhet bëj presion natyrisht edhe si antar i qeverisë, që kjo të kalojë pastaj dhe të bëhet presion tek drejtoria e administratës publike, e cila në mënyrë transparente dhe urgjente të plotësojë vendet vakante. Për ndryshe, ne do kalojmë në ngërçe të jashtëzakonshme të mos absorbimit të fondeve të Bashkimit Evropian, ndërkohë që ne kemi bërë gjithë ato përgatitje dhe punë, duke filluar që nga marrja e fondeve dhe deri tek akreditimi, i cili është hap kryesor për absorbimin e fondeve. Ndërkohë, profesor, do doja të riktheheshim edhe një herë në situatën e organizimit të protestës. Sigurisht, ju në krye të herës treguat disa nga arsyet parsore, të themi, të Lëvizjes Socialiste për Integrim, përse i fton qytetarët në këtë protestë. Por duket sikur piknisja e kësaj proteste është pikërisht për një çështje të denoncuar nga Partia Demokratike, për cilën ne rezulton që LSI-ja ka qenë pakëse e tërhequr. Së pari, a besoni ju tek kjo çështje dhe a besoni tek audio përgjimi? Unë nuk jam unë personi i cili të certifikoj autenticitetin e një materialit që është vënë në dispozicion nëpërmjet mediave, jo vetëm opinioni publik për organet përkatëse. Po unë shikoj me shqetësim një vonesë në certifikimin po ose jo të këtij materiali nga organet dhe po shikoj se si po luhet politikisht. Ndonjëherë me qendrime nxituara shikoj se kam unë pyetur një agjenci përkatëse dhe ata më kanë thënë një diçka që nuk i takon kryeministrit apo kujdo tjetër, sepse ky është një proces që do menaxhohet vetëm nga institucionet përkatëse, nga hetuesia, nga prokuroria, të gjitha, të cilët natyrisht kanë dhe organet e certifikuara të cilët mund bëjnë audiopërgjim, si mund ta çoshti edhe një studio e cila mund pretendoj si, por nuk mund të jetë certifikuar, nuk mund të jetë paanshëm, nuk ka kriteret e sigurisë që duhet ketë një qendër e cila do të merret me certifikimin e këtij materiali. Ne presim që ky material zbardhet dhe të kemi sa më parë edhe rezultanten e këtij, që në rast se do të ishte vërtet, do të ishte shumë e rëndë, për arsye sepse një person që tashmë dihet që është i dënuar me vendim të formës prerë, del që jo vetëm nuk ka ndërprer aktivitetin e tij, po e ka vazhduar edhe shumë kohë pas padës vendimit. Po për këtë ne presim që të jetë hetuesia dhe organet e prokurorisë në mënyrë transparente, të balancuar, të qartë, të pa influencuar, që më le mua elemente dyshimi,
që këtë ta zbardhen dhe të shikohet kush është e vërteta mbas këtij akti. Shpeshherë është interpretuar në fakt edhe deklaratat e kryeministrit si një lloj intimidimi, një lloj shantazhi kundrejtë, edhe prokurorisë për rastin konkret duket cilësuar që e ka tashmë pra kryeministri përgjigjen e një ekspertize nga një agjenci e huaj, të cilën nuk e bën evidente. Unë prisja që kryeministri duhet të ishte shumë lakonik. Pra, një kryeministër përballë një pyetje të tillë do të thoja të presim rezultatet e organeve të hetimit. Momentin që shkohet për te i kësaj, thuaj që shikosa unë e kam quar, po pres, e kam sigurt rezultatin, atëherë kuptohet që kjo është një skenim dhe dihet që këtu janë futur duart për ta orientuar procesin në raport me interesat politike të caktuara të majorancës. Pra, përgjigjja duhet ishte shumë lakonike, i organet e drejtësisë të bëjnë punën e tyre, prokuroria, hetimet, dhe shkojnë deri në fund kësaj historie. Kjo do të ishte përgjigje standard e çdo kryeministri. Dhe futja pastaj në arsyetimet e tilla që shikose kam unë një agjenci që duket si një lloj intimidimi. Në farë mënyrë, si një mjet presioni dhe që nuk i takon kryeministrit, pasi pushtetin e kemi të ndarë. Kemi pushtetin gjyqësor dhe investigativ të ndarë, dhe pushtetin ekzekutiv të ndarë dhe pushtetin parlamentar të ndarë. Tashmë po shikojmë që kemi kryqëzime, ju i thatë intimidusa, apo me në formë presioni midis pushtetit ekzekutiv dhe pushtetit gjyqësor, i cili ndodh në një reformë e cila për mendimin tim po vuan në rënd nga element të cënimit kushtetutës, duke filluar që nga prokurori i përgjithshëm i përkohshëm edhe ngërçet në konstituimin e të gjitha organeve sipas miratimit që u bë en blok nga të dyja forcat, nga treja forcat politike reformës në drejtësi. Po duket që ne tashmë jemi futur në një cikël vicioz që e ka zanafillën nga shkelja e kushtetutës në procesin e implementimit të reformës zgjedhore. Ndërkohë, sipas opinionit tuaj, çfarë përgjegjësi shëmban Fatmir Xhafaj për vëllain e tij? Tani, unë nuk dua që të merrem me komente të tilla. Fatmir Xhafaj është ministër i rendit. Ajo që po mua më shqetëson që ne kemi në mënyrë konsekutive dy ministra, të cilët dikush në mënyrë të drejtë për drejtë, në mënyrë të faktuar, ndodhin gjendje arresti, ndodhin proces hetimor, dhe dikush tjetër në mënyrë indirekte nëpërmjet vëllait. Tashti, ajo që mua më shqetëson është që gjithë sistemi i Ministrisë së Rendit, Policisë Shtetit, është nështruar një procesi të vettingut në funksion të implementimit të ligjit antimafia. Tani dikush tha, nëse do ta zbatojmë ligjin antimafia në mënyrë integrale, kjo duhet të përfshi deri në instancën më të lartë ministrin e punëve të brendshme, i cili de jure nuk mund përfshihet në këtë histori. Por de facto? Por de facto tash kjo është çështje pastaj dhe kjo është historia. Dhe këtu shikojmë një ngërç të madh, i cili ka element ligjor, po element më tepër moral në kësaj historie. Prandaj, kjo është edhe problemi që ne ndodhemi në një situatë absurde, do thoja. Që duhesh i zgjidhur me kohë, po që ne mbajmë tashmë ngërç dhe kjo do dëmtojë sigurisht se ne jemi në monitorim edhe në këtë moment që flasim, pavarësisht se po i afrohemi datës marrjes së vendimit për hapjen ose jo të negociatave, jemi në monitorim të imtësishëm për atë që po ndodh në nivel të organeve zbatuese të ligjit të reformës, që është Ministria e Rendit. Ndërkohë, përveç dy ministrave, cilët ju e dini situatën, ne kemi situatë shumë të rëndë. Ne kemi shefja e komisionariatës janë në largim dhe askush nuk di ç'po bëhet, për si ka mundësi që një ministri e rendit e cila duhet të parapri implementimin e reformës zgjedhore, nuk kap shefat e saj. Dhe ndërkohë mendo se çfarë besueshmërie ka për të kontrolluar për trafikun, për kriminalitetin. Ndodhi edhe një rast i përsëritur në prokurorinë e Durrësit. Nuk arrit prokuroria të ruaj, si thua, seriozitetin dhe integritetin dhe pacënueshmërinë e punës saj dhe bëhet objekt natyrisht i gjërave, i akteve shumë të rënda. Tashmë hera e dytë është që asgjësohet dhe sistemi i kamerave, pra është diçka e paramenduar mirë, për të asgjësuar prova të qëndësishme për çështje që nuk i dim se ku e kanë zanafillën, ku do të mbarojnë. Pra këto janë gjëra shumë të rënda që tregojnë që kemi një çalim të rënd në tërësi të sistemit. Dhe prandaj kjo është motivi i protestës. Shteti po shkërmogjes, unë po shikoj gati një kolaps të shtetit. Dhe natyrisht këtë e vuan qytetari. Kjo thellon natyrisht edhe krizën
ekonomike të vendit, pasi siguron ofron një klimë pasigurie për investimet e UE, të cilët janë inekzistente, pasi po shikohet një paqëdurshmëri, një mungesë transparence në implementimin e reformave, një pjesë të cilave në mënyrë të qëndësishme është arritur me konsensus, por që pengohen nga akaparimi i pushteteve dhe nga presioni që bëhet me mekanizmat që i përmendëm pak më përpara për të penguar proceset të cilët duhet të shkojnë deri në fund dhe duhet të japin rezultate. Pra, sipas jush, Lëvizja Socialiste për Integrim ka mjaftueshëm arsye për të protestuar, edhe nëse dalin rezultatet se audiopërgjimi është i rrem, pra Lëvizja Socialiste për Integrim do të ishte në protestën e 26 majit. Kjo protestë nuk bëhet vetëm për audiopërgjimin. Kjo protestë bëhet si thash për instalimin e një autokracie, një diktature. Tashmë nuk bëhet fjalë për ngushtim të hapësirave të debatit parlamentar, po bëhet fjalë për bllokim total të parlamentarizmit. Ne nuk e kuptoj më tashmë kush është roli i opozitës në komisione, ku me mekanizmin e votës, madje duke cënuar dhe procedura protokollare elementare që të më vjen në dispozicion mua materiali për ta lexuar dhe sigurisht pastaj në komision për të sugjeruar amendime, ndryshime, propozime. Ndërkohë bëhet fakti kryer, kalohet me nxitim dhe kalohet dhe synohet pastaj në mënyrë të sforcuar që të kalojë në seancë plenare duke thyer rënd procedurar parlamentare, jo vetëm për ligjin e sotëm, por kjo ka ndodhur me shumë ligje të tjera. Dhe për sa kohë që kjo kur synohet parlamentarizmi, dhunohet në nivel të asaj që konsiderohet elita dhe ajka e kombit, pra nivel atje dhe mendosësh ndodh më poshtë në sistemet e mëposhme institucionale të vendit, qoftë ekzekutivit, qoftë institucionit të vendit, ku mekanizmi i forcës i pushtetit që krijon maggjoranca nëpërmjet mekanizmit të votës, pastaj instalohet si një dhunë mbi të gjithë këtë sistem, duke filluar që nga maja e deri poshtë. Dhe kjo pastaj shoqëruar edhe me atë që ju keni vënë, që mua më duket një gjë shumë qesharake, ku qeveria tashmë del dhe bën ballavaçim me njerëzit, më kujton se ne vim në llogaridhënien e qeverisë. Llogaridhënia, kjo është një sistem që unë më kujton sistemin e vjetër komunist, kur për të goditur natyrisht në nivelet caktuar të administratës, shkohesh dhe bësh takime me popullin dhe merrje feedback nga populli. Dalin 3-4 individë atje dhe të thonë shiko, Panariti, Shai e tjerë, pra aty kanë çaluar, një pjesë e cilave mund të jenë skenuar dhe porositur, nuk do të paraqikoj, por këto janë skema tipike të tipit revolucion kulturor, siç përdorta ai me detachmentin e kuq për të bërë përmbysje, për të goditur ata që i konsideronte kundërshtar ekonomik, dhe kjo është një formë gati këtë krijon dhe idenë sigurie në fushatë, sikur nuk i po qeveris, po ti ke dalë tash dhe po bën fushatë. Po ballafaqohesh me rezultatet kur normalisht duhet të ishte opozita ajo që të shkonte të bisedonte me qytetarët për të parë se sa të kënaqur janë nga procesi i reformave. Dhe jo qeveria e cila duhet të ketë mendjen e qeverisë, jo të shkojë të bëjë show e takime elektorale siç po ndodh. Pra edhe këtu kemi një anomalitet, një gjë që për mendimin tim është unikale, nuk e kemi parë ndonjëherë. Po kjo bëhet në emrin e asaj që quhet bashkëqeverisje, sepse tashmë nuk ka koalicion, nuk ka ku të shkarkojë. Sepse ka përdorur mekanizmin koalicion dhe për të shkarkuar, shpeshherë duke na penalizuar ne si aleati më i vogël në koalicion, dhe munduar të shkarkojë gjithë mekanizmin e çrullimeve pa drejtësirave apo të shkeljeve tek Lëvizja Socialiste për Integrim. Po mendoj që në dikasteret e Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk kemi pasur absolutisht çështje madhore të faktura, të korrupsionit apo të përfshirjes në afera apo në shkelje dhe në ilegjitimitet të procedurave apo të mënyrës drejtimit që është kryer nga ajo. Megjithatë këto mbeten ka qenë një mekanizëm i cili është përdorur në mënyrë konstante për ta baltosur, për ta stigmatizuar, dhe kjo mekanizmi i baltosjes dhe i stigmatizimit po vazhdon edhe tashmë që jemi në opozitë. Normalisht unë mendoja që qeveria duhet ishte shumë tolerante. Qeveria ka gjithë mekanizmin, unë theksova që ka të gjitha pushtetet që është normale, dhe duhet ishte shumë e hapur ndaj opozitës, krijonte asaj hapësirë, debati, shpresë, po dhe këtë po ja ngushton, dhe këtë po ja mbyt me arrogancë. Atëherë ku jemi ne jemi totalisht në një asfiksi demokratike. Dhe asfiksi demokratike do thotë instalim diktature. Prandaj edhe ky është qëllimi i kryesor i protestës ditës shtunë. Dhe nuk ka të bëjë kjo as vetëm me një audio përgjigje apo me elemente të veçanta, por ka të bëjë me një çështje që është shumë madhore, pengimin e instalimit të një sistemi autokrat dhe diktatorial nga i cili jemi shkëputur gati 30 vite më parë.
Megjithatë, Kryeministri Edi Rama gjithashtu edhe në fjalën e tij ditën e sotme në parlament, por edhe më herët, qoftë rastin e audiopërgjimit apo të gjitha pretendimet e frontit opozitar i cilëson si kusht për të shpëtuar nga reforma në drejtësi nga ana e opozitës. Ndërkohë, keni ju fakte të cilat e kundërshtojnë këtë deklaratë të kryeministrit? Po kush po pengon reformën drejtësi? A ke tashmë në bankën e akuzuarave me fakte edhe tashmë me gjëra që janë të prekshme, nivelet më të larta të shtetit? A ke tashmë ti në bankën e akuzuara antarët parlamentit, që i konsideroje normalisht persona që janë pasur se kanë bërë formularën e deklarimit dhe që dolën të përlyer në procese trafiqesh, korrupsione, dhe tashmë nuk janë antarët parlamentit. A ke një pjesë madhe të antarët të kryetarëve të bashkisë, të cilët i mbrojtje deri në fund, duke thënë që jo, dhe që tashmë ndodhen të inkriminuar në procese gjyqësore? Kush po pengon reformën drejtësi? Ja pra faktet janë aty të regojnë që deri vetëm nga presioni opozitës, mendoni se po qese nuk kështë bërë presion opozita, ata do ishë nërguar, ka qenë denoncimi dhe presioni opozitës që detyroi që ne të kemi sigurisht tashmë largimin nga jeta publike të personave të inkriminuar që mbanin pozicionet të prominente të rëndësishme, si kryetar bashkia, apo deri në deputet parlamentit. Si ndodhi kjo? Ndodhi kjo me vullnetin e qeverisë? Qeveria mbrojti deri në fund. Pastaj kur opozita bëri presionin, i cili ishte i pakonstitucionshëm, i lëshoi. Po pse kështu do të vazhdojmë ne? Vetëm kur bën presion qeveria, vihet në lëvizje mekanizmi i drejtësisë. Se në rast se nuk bën presion opozita, qeveria, mekanizmi i drejtësisë nuk funksionon. Dhe kjo është një dëshmi tjetër që mekanizmi i drejtësisë funksionon vetëm kur bëhet presioni nga ana e opozitës dhe nuk ka rrugë dalje tjetër, se po të jetë në kushte normale, proceset gjyqësore që zvariten me vite të tërë do të rinë atje në plurin e dosjes dhe nuk do preken. Prandaj po them që ne nuk kemi instaluar ende një sistem të drejtësisë të ekuilibruar, të paanshëm, jashtë ndikimeve të politikës, dhe për fat keq që kjo duhet të ishte një element qendror i reformës, kjo ende nuk po ndodh, dhe prandaj po mbahen peng edhe implementimi në tërësi reformës, krijimi i strukturave të parashikuara në paketën e ligjeve kushtetuese të reformës, pikërisht për shkak të akaparimit dhe të ngërçit që po krijon ndikimi i qeverisë në sistemin e drejtësisë për të penguar zbatimin e proceseve dhe ndjekjen e proceseve hetimore. Ndërkohë që tek një polici thjesht, biles unë takova një mikun tim që kam ke lagja, thoshte zoti Panariti na mbyllën, tha 72 faqe unë polici thjesht detyrohen të plotsoj për formular dekriminalizimi. Kam pyetur dhe për gruan ku ka punuar, se si ka gjendë, kishte dyrë gruaja ime ka punuar ke Gabi, thoshte. Sepse s'ka pasur mundësi tjetër. Ajo ka qenë vërtet punë e zezë, po ka qenë vetëm mënyrë pra në këtë mes. Ajo vërtet ka kryer një paregullshmëri, po nuk ka qenë vetëm mënyrë për të mjetuar, për të siguruar të ardhurat. Dhe ti tash do t'i kërkosh që në atë punë e ke paguar tatimet, ke paguar takset e tjera. Pra shiko, metikuloziteti dhe rigoroziteti që zbatohet dhe që kanë nxjerrë jashtëloje shumë punojës policisë, deri në absurditet, është komplet inekzistent në nivelet e larta. Atëherë, ne punojmë me dopje standarde, ndërkohë që i marrim frymën dhe shtrëngojmë punojës thjesht, që unë sigurisht jam që ata ti, dhe ndërkohë mbajmë të ngrira investigime dhe jashtë këtyre proceseve figurat larta shtetërore, atëherë mendoj që këtu ne jemi në një kujtohet ajo shpreha, po e mbyll me këtë. Thotë George Orwell në veprën e tij të famshme Ferma e kafshëve. Thotë ne të gjithë jemi të barabartë para ligjit, por ka edhe disa që janë më të barabartë se të barabartët. Pra, që në atë shpreha e ke treguar që këto sisteme autokratike, diktatoriale, funksionojnë me doble standarde. Ligji i rrept, i pamëshirshëm për të doptin, pa mbrojturin, dhe një standard pasaj preferencial për pjesën tjetër e cila ka pushtetin, e cila ka interesat ekonomike, e cila orbiton rreth pushtetit, e cila natyralisht mbrohet pikërisht nëpërmjet një sistemi i cili presupozon të jetë i paanshëm, të jetë i drejtë dhe t'i krijojë mundësinë
e mbrojtjes apo përballjes me sistemin e drejtësisë në mënyrë të padiferencuar kujdo që do të ketë punë me këtë sistem. Do doja të dje, së ndikon protesta, shpeshherë kemi pasur këto deklaratat qoftë edhe nga ana e mazhorancës që janë protestat në këtë situatë janë akte të cilat pengojnë integrimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Pra, çfarë dëmi i bëjnë protestuesit integrimit evropian sipas jush? Për mua ky është spekulimi dhe abuzimi më i pastër, duke munduar që protestën ta lidhësh me një vendimarrje e cila për mua është thuajse e marrë. Absolutisht. Nuk mendoj se kjo çështja e vendimarrjes për hapjen ose jo të negociatave është subjekt i ditëve apo qoftë i orëve të fundit. Tashmë aty është paketa e reformave, gjithë kosto që vendi ka marrë nga trafiqet, nga korrupsioni, nga dhuna sistematike që është ushtruar në gjithë sistemin e qeverisë, nga polarizimi, nga thellimi i varfërisë, nga rritja shumë e madhe veçanërisht këto vite të fundit të emigracionit klandestin e tjerë, janë tregues të cilët nuk mund ndryshohen as me një muaj, as me disa ditë, por ka një qëllim për të munduar që ta shtypësh apo ta stigmatizosh protestën e opozitës duke lidhur këtë me procesin e integrimit të vendit. Kjo nuk ka të bëjë me procesin e integrimit të vendit. Por kundërzi, opozita ka treguar që ka qenë në mënyrë konsistente, insistuese, me aq sa ka pasur mundësi me gjitha kontaktet që ajo ka zhvilluar në të gjitha nivelet për të stimuluar procesin e hapjes së negociatave dhe për të bërë të mundur që vendi ta arrijë këtë objektiv. Por nuk mund të zihet dielli me shosh. Mendoni se qeveritë e Francës, të Gjermanisë, të Hollandës janë, si thuash, vetëm subjekte apo influencohen vetëm nga lobingjet apo nga predispozicioni i mirë qoftë nga maggioranca, nga opozita për të treguar një realitet i cili nuk ekziston. Ata kanë raportet e tyre, jo vetëm komisionit, po kanë raporte të shumë nga Dashi dhe nga shumë organizma të tjera që tregojnë që gjendja e demokracisë në Shqipëri është përkeqësuar, që treguesit e korrupsionit, të trafiqeve, nuk ka ditë ku ne nuk kemi kapje të kontingjenteve të drogave të lehta, drogave të rënda, gjë që tregon që ky aktivitet është akoma në lulëzim dhe nuk janë marrë masa. Ndërkohë, shikohet që në nivele të larta të qeverisjes ne kemi tashmë persona të implikuar dhe asgjë nuk po ndodh. Nuk kemi avancim të proceseve timore, nuk po kemi edhe përfundimin e tyre dhe vendosjes para përgjegjësisë penale të personave që tashmë janë të faktuara të nivelit të lartë të faktuara të përfshirë në procese të tilla, dhe për sa kohë që kjo nuk ndodh, fati dihet. Dhe tashmë e vetmja mënyrë për gjetur një alibi për dështimin e gjithë procesit të reformave dhe për eventualisht mos hapjen e negociatave në fund të qershorit, gjendet opozita. Këta janë, sepse këta me protestën që po bëjnë synojnë të pengojnë integrimin evropian. Kjo është shumë qesharake. Ajo protestë bëhet për gjëra shumë madhore, ka të bëjë me gjithë ato tregues që unë i përmenda pak më përpara. Pra në radhë parë me instalimin e një sistemi diktatorial, i cili ka pranuar gjithë pushtetet, i cili përdor në mënyrë selektive pushtetin legjislativ, hetimor, investigativ dhe gjithë pushtetet ekzekutive për të ushqyer një klientel oligarke dhe njëkohësisht për ta stigmatizuar, për të goditur opozitën. Ati intereson që të mos ketë fare opozit, në mënyrë të haptas, të ketë akses në gjithë jetën ekonomike, politike të vendit. Pra të kemi një sistem tashmë autokrat të instaluar, i cili do të ishte për mua fatkeqësia më e madhe që mund të ndodhë këtij vendi, ne me shumë përpjekje, madje edhe në fund të shumë vendeve të bllokut lindor arritëm që të përmbysim ndoshta sistemin më diktatorial dhe më mizor, i cili kishte mbajtur një shtet monoparti duke kontrolluar të gjitha sistemet dhe duke shtypur mizorisht çdo mendim dhe çdo tentativë opozitare. Dhe të rikthehemi tashmë mbas 30 vjetësh në një situatë të tillë, ku kemi parti shtet e cila kontrollon të gjithën hapësirën ekzekutive, sistemin ligjor, atë mediatik, një pjesë e medjave tashmë dihet që orbitojnë ndaj interesave të pushtetit, ku rreth pushtetit orbitojnë një grup oligarkësh, të cilët nuk lënë që të rridhë asgjë poshtë. Pra gjitha parat, gjitha koncesionet, gjitha kontratat bëhen me 10-15 oligarkë, ndërkohë që parat të cilët duhet
të orientoshin drejt shtresave në nevojë për të balancuar sado pak të polaritet të tmerrshëm. Pra ne kemi një tejskajshmëri polarizuese, kemi super pasur ndërkohë varfëri migjeniane. Një varfëri migjeniane e cila është e prekshme, jo vetëm në fshatra, i cili fshati për mua është fytyra e vërtet e mjerimit të vendit, po tashmë edhe në qendrat urbana, mjaft të shkosh këtu në periferi Tiranës, shikosh pak a shumë varfërit, shikosh se si njerëzit madje rrinë në rrallë për të marrë bukë, e cila nuk është shitur para 2 ditësh dhe mundohen me ato të ardhurat pakta financiare që kanë të përfitojnë nga ky okazion që krijohet për elemente esenciale të jetesës, siç është buka dhe ushqimi. Pra, kjo situatë nuk mund të vazhdojë më kështu. Ne nuk mund të lejojmë këtë polarizim të tejskajshëm të jetës ekonomike të vendit, ku kemi një thellim të varfërisë, kemi natyrisht mosrritje të pensioneve, ndërkohë po të shikosh se çka ndodhur me çmimet e ushqimeve, me çmimin e karburantit. Këto para 3-4 vitesh çmimi i naftës ka qenë 1100 lekë. Tashmë ke 1700-1800. Është reflektuar kjo në indeksimin e rrogave, është reflektuar kjo në indeksimin e pensioneve, sa ata njerëz janë përdorus të gazit, të naftës e tjerë. Ne jemi gjithë qytetarë kemi nevojë. Përkundër, kjo tregon që varfëria thellohet, sepse ndërkohë që nuk rriten të ardhurat dhe ndërkohë janë shtrejtuar çmimet e ushqimeve, janë rritur taksat, janë rritur tatimet, janë rritur tarifat, janë rritur çmimet e naftës, asgjë nuk ka ndodhur me pagat, asgjë nuk ka ndodhur me pensionet. Reforma e asistencës sociale në emrin e një reforme privoi dhe nxori jashtë loje me mira familje të cilët kishin të vetmin burim të jetesës këtë asistencë sociale, duke i zhytur ata në një varfëri. Gjitha këto duhen parë dhe duhen të korrigjohen në mënyrë që ne të krijojmë një balancë në shoqërinë shqiptare. Ne tashmë kemi krijuar një shoqëri të polarizuar dhe pa një rishpërndarje të ardhurave, pa nxitur klasën e mesme, pa reduktuar varfërinë, ne nuk mundet të mendojmë për zhvillimin e vendit, për një zhvillim të balancuar, të qëndrueshëm, dhe aq më tepër nuk mund të aspirojmë në Bashkimin Evropian, se Bashkimi Evropian nuk është vetëm adoptim direktivash dhe standardesh, po është dhe rritje e nivelit jetesës. Si do integrohesh në Bashkimin Evropian kur një pensionist merr 100 euro në muaj? Absolutisht nga pikpamja ekonomike është absolutisht e pakonceptueshme që të ketë pensionist në Bashkimin Evropian që të marrë 100 euro në muaj. Nuk ka. Pra ky është një faktor. Pra ti duhet të rrisësh mbështetjen e shtresave nevojë të pensionistëve, të moshës shtret, të familje që kanë nevojë për asistencë sociale. Dhe pa vendosur një balancë të tillë, e ketë pamundur të krijosh një substrat të një kohezioni social dhe ketë pamundur para ndalosh konfliktet. Se njerëzit nuk dalin në atë protestë, nuk do dilet vetëm për këto që thamë, po do dilet edhe për arsye ekonomike. Pra është një protestë shumë dimensionale. Pra vërtet niset nga këto që ju përmendët, nga skandalet më të fundit, regjistrimet audio, por këto janë vetëm shkëndija të katalizimit të një pakënaqësie të jashtëzakonshme që tashmë është instaluar dhe të gjithë shikojnë që nuk mund të vazhdohet më me këtë situatë. Zoti Panariti, unë ju falenderoj shumë që ishit i pranishëm në studion e Fax News dhe sigurisht na dhat një analizë më të detajuar mbi problematikat dhe ato çka pritet të ndodhi edhe në protestën e 26 majit. Faleminderit.